Kur pata feju, pata kone fejume, u pata dashuru tepër shumë në djalin. U kanë dashuria jem që u kanë të me. Mu do këtë që kur jeta jem përfundoj që aty. Tash punon. U kanë mësimi jetë ma i madhi. Ma mësimi ma i madhi u kanë kur unë jam ndo. Dhimta mësimi ma i madhi jetës. Është dhimt, është dhimt që. Që ja kryqa Klodit. Bo, zot, çfarë tesha duka. Është dhimt, është dhimt që unë e kum përjetu, realisht tepër shumë, po është edhe që më kanë mësu njëtë. Tash, kur unë e kisha kontakt me babin e tij, më jep ke dashuri taman të prindrit. Okej, na i na ndo, i na ndo në situata shumë të këqija, po s'mu i me rrejt unë, nëse të rrejt ty, s'mu i me rrejt Zotin. Apo më kupton? Nuk mund është me konë mirë njës. Ja, këto për smrenshme tjetë. Nuk mund është me konë qetë kur rrenti. Dashurin që ma jep ke mu ai njeri, mu, ha? Po, që erdha shpirt? Mu doke, mu, si kur është prind, nuk e këshysha si vjehër, po si prind. Thesha, wow, mas disa vjete, erdh një burrë që s'ka pikë gjaku lidhje me mu, edhe po mundet me m'dash me m'respektu si që i këtë vetë. Imagina, betona në Zot nuk po të rrej. Ma shumë ndoj ke mu, vlerësoj ke mu, në do raste se sa qikën e vetë. Edhe tash, unë e këshyra thash, okej, qka do? Nuk është në rregull? Nuk është në rregull. Qa është? Pse? U lidha unë e qatë shumë e të 4 vjetë e gjysë, unë, sa do që ai naj, unë, për shembull, kur ma rrit ka i mu zonin, baba i ti, mu veke marre me këthy përgjigje. A din kajsha, po kur u qëtë cajke, shkojsha e thesha më lëndove. Ja thesha, po e shisha kur u qëtë, që aty, si kur qitash nuk ta la, ta kthej. Edhe e pajke aj që unë po lëndona, po isha shumë emocionalisht. Edhe nuk e ki idin që shkojsha mërë, si me ma hek një copë të zemrës të shpirtit, thesha, ua, po s'më tha ku me di qka, po pse une e bësha shumë overthink situatën, edhe menojsha ti për shumë, isha fillit ku isha nuk e kuptojsha. Çdo mendim me ta ke bo shumë të madhë. Fiks tash, kur erdh puna që djali vetë filloi dhunën e filloi bla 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 këtë historinë, mos të përsëritëm, unë isha në gjendje mja falë, se thesha, okej, me hup këto, unë kam me hup edhe këto. Tash qysh te, një sen që ti të ka mungu të njëtën, unë e kisha Sabrin si bob, si non, si gjithçka, po kjo di qysh t'jep ke dashurin si të prindit, që ty të ka mungu. Ka, është shumë interesant. A dhe ty, e po. kisha dy, s'mu isha mi qku, dhe më thonë, isha shumë shpesh, jo shumë raste që nuk është duf me toleru unë, ishtë fejumin tem, e tolerusha se thesha, Pelëndoj këto, se u kanë turkaj, pelëndoj këto që është tu paragjyku pse mu më acepton si fëmijët vetë dhe e acepton dashurin tem t'jetës, thesha ju gjuhen hallat, migjallart, fëmijët, krejt, thesha e lëndoj shpirtin e kësaj, që po më acepton mu qështu që shjo me të mira e me të këqija, nuk menoj që një prind që ty të lind mundet me të aceptu që shumë ka aceptu ajo mu, me gabime, pa gabime. Edhe gjithmonë mëson, ama e kisha tani këto. Mi hup dytë. Dhe me thonë, e shtësha vetën thes. Kur unë u ndova, e maj një moment, ma ka po qëtu një vret. Sa ke vujt? Pret, një vjetë e gjysë kur jam nda. E kam ditë. Qëto e pa ta pas një vred. Shkova në shpi dhe si tregojsha. Si pahiri ma po, vredin. Edhe më tha, ngom që po të them. Unë e tha, nuk të ndoj pej motrës tem pej lejës. Tha, Me bo me ditë që qaj njeri ty të prek me dorë, edhe ti nuk më tregon mu, unë tha, ty nuk du me të pa, ma tha nuk të kom rritë për qëtë punë, s'kom lanë mund për ty. Thash, thash, jo, veç thash, i kom shu në dollap, a din kështu? Qa ban njeri kur po? Thash, i kom shtu për dollap edhe, ai më tha, kështu më sy, edhe unë e veç që mu moshën sytë me lotë, thash, po loj, a din isha te kuzhina, po loj, e ish të shpisë në sallon anë, thash, jo kurgjo, tha, e fullu ma vonë. Tash, unë e dësha mi ikë, mos me met veç me të. Po mu, mënyrën që shma tha qatë fjalë, mi prejti kamt. Ti qeli sytë? Mi prejti kamt, po. Se thesha, a mja thonë, kënej me rrejt, dhe ke mu prej vetës personi ma i keq në botë, po. Shperreni njeri që. Të ka desh me shpjetë të ka. Janë mund për ty. Ideja tash kënenaj, është që. Dhimta, men shukta, ki dhimt madhe. Fiks, sa jetë e guximshme. Ta kish me dije, veç dhimta i bashkon apet njerëzit, se kur tashnia, mi hik dhimtës. Dhimta e respektit. Po, po dhimta pak ma fortë se respekti. E ngam, tash ish ideja që, okej, hajde një herë dy. E pa thirrë në telefon, ato, jo mu, po ato. Tha një fije i flokut, do me thonë, ma, ma, ma babe, ma burrë se tanë. Një fije i flokut, tha mi mungu, qasaj çike, kem problem të madh, tha, se e kum rritë unë. Sa mirë. A din? Me 100%, dakord. Okej, një moment ndodhi ma çka ndodhi, veç e kom thirrë në telefon. Edhe veç më ka thonë, në shpi tem të i ki derën çelë edhe fëmi me pas. Mu s'u më intereson çka thojnë njerëzit. Mu më intereson ti. Ti, Unë bravo. unë e di ti Se çfarë ka- zemre ki. Se do e ka dashnin full, zemër në Ka full zemër. sinqert. Sinqert, bravo. Në zemër në zemër, jo në trun në trun. Zemër në zemër. Imagjinon, unë muna mu përlo me motrën tem, muna edhe me pas gabim, ajo në sytë motrës tem nuk ma thet, as mu, as motrës tem, po na merr veç e veç. Po Sikur sa keq është në mit. zemër zemër dashnia. Fiks. Sa është, Edhe jo. nuk muj me menu, qysh një njeri që nuk të ka ty të gjakut vet, mundet me dash ty që s'të ka fëmi. E një nanë që ty të lind, ose një babë, që ti vjen prej ti, s'mundet me pas dashni. Halo, a din e studioj tepër shumë e lexoj qitë pjesë, sa mu më A lëndon di për shka se e funksionon me zemër. Po, sa mundet me konë normale, a din është ekzistuse, se jom të unë e përjetoj. Shumë- shumë e çuditshme. Po, sa e çuditshme është, mu më duket shumë impossible, e pa besueshme kjo sen që mundet me konë reale që një njeri jashtë, pa e përjetu mundet me menu që realisht është e besueshme këto që ka unë jom të thonë. Po se të kallzu ti të kallzu logjik, ti të kallzu të më thonë se të ka ndodhë. Kur u pata ndo, u pata zhduk një 6 muj, si të tregojsha, veç thjesht kërkon, më pat lyp, s'ka lënë vend pa më lyp. Edhe veç kur ma pat bo, apo djenë marre. Unë e tha, kum lanë mund për ty dhe ti edhe kur je kesh, tha mos me nda momentet me mu. A djenë tha marre. Edhe thash, okej, tash është momenti dhe jem ulë kum fol me të. Pisha shumë alkohol. Se i ki pas dhimt. Dhe me thonë, dhimtën të madhe e qësha unë në alkohol. Në alkohol, atë tu kthej ke 10 herë më shumë. Momentin që mu më dil ke pija, unë Bushi- isha, kne isha në depresion, Qashtu. kne alkohol, isha të merë. Ta shumë tha mu, e re, nuk është funi i botës, ta ndohen njerëz mas 30-40 vjetë. Labi, labi. Ndohen njerëz, tha, edhe s'është kështu, tha. Edhe unë e muj mundo nesër, pas nesër, A do më tha. të kallzu pse të ka ndodhur që kjo, shumë interesant. Prit, Po, edhe u mënova mas 6 muje. Mas 6 muje fillova, thash, okej, tash është momenti. U qova. Edhe veç, thash, është momenti me egon, mi u kthy egos, me besu në univers, besu Vlerat. vlerat e mia. Qashtu. A ty ka funksionuar veç ego. Qatë. Edhe U kon, e kom vujt një, edhe mas që aty në 6 mujëve, në edhe një vjet e gjys. Që sot, menoj që u ka një dashuri, edhe prej tina në vitet e para, edhe prej dashurisë, Jo, fel, po, jo, më jo. A është mos fal. Sot temë interesant shumë. Prej, thesh, dhe dashurisë vitet e para, se nuk kam qef me ja hup një njerit edhe momentet e mira. Jo, Sa ti du- dush që mbaron keq. Ti du të më korë me Do të njerëz se të ka ndodhur që ajo kujtu. këtë jetën tënde. Fiks. Amo, thesha, tash kur i menoj, them, momentet e mira, të këqija, është një arsye, po, për shembull, prindit e ti kur të shohin në rrugë në Suedi, unë kam respekt për të. Bile një dorë ja zgati, qysh je. Unë jam i bindum. Për, veç për shkak që me kanë mirë njerëz, për mu ka shumë rëndësi. Edhe për njerëzit që më rrethojnë mu, nëse ti je mirë njerëz, ndaj njerëzve dhe ndaj vlerave tua. Unë jam i bindum se çfarë që të ka ndodhur është në prej Zotit, se Zoti ta ka Shkrume. pasë e ke shpirtin e zemrës mirë, edhe ka thonë që xhenetu du me të Du me testu edhe një Jo, herë. du me të hek për ego, sa më pa dhimt ti sun hekësh. Edhe automatik dhimtja o mësimi më i mirë i njerëzimit. Mos ti kisha kaluar që ato një vjet e gjys dhimt, unë kur nuk e kisha pas që të paqe, që të lumturi çka kam sot, se unë jam kon të merr. Do të thonë, unë të kuptoj unë ty e them- 100% se ajo kon ti do të më kon me njerëz A këtë di jetën që pra ka një herë e këtë thëm, jetën. ka një herë e thëm, sikur të kisha nejtë në qatë lidhje, ose në qatë edhe martesën. Veç kishin sharru edhe ma shumë. Sa ma keq që shkon. Bravo. Ka një herë thëm, okej, a din që është mungon se di qysh. 4 vjet e gjysë. Keni pasur edhe fazat 35 nuk është, të ke pasur momentet mira, se veç kush rran. Veç a je shtu me mu A se? mo thëm, ka një herë, okej, janë kanë qash momentet mira, so që të ke kalu me qatë sen, po, si kur të kisha duru unë, ndoshta i shkon jeta em shumë afer. Ma mirë që e kum vujt një vjet e gjysë Gjysë. ndomjen, Bravo. edhe sot jam, atëherë e menesha dyqysh që unë jam shumë e varur prej tina, Tina. që ata e shpjegova dje Elionës, kur tha, Burri ty të bën suksesshëm, u martu 20 vjetë. Ma kujtoj direkt mu pozitën tem kur une thësha, une do të me punu për këto, për biznisin e këtina, se une tash jum lidh me to, jam e kam unazën gisht, e din krejt familjar që une jam e fejume, plus edhe me tuj që është paragjykimi që s'është shqiptar, thësha, shkoj jeta, s'ka mo. Amo, sot, nuk i bi pishmon që unë e ku marrë vendimin mundo dhe pse ku vujtë shumë. Bravo. Po... Jam falendruse ndaj Zotit, ndaj universit që ma ka qu qatë besim, qatë guxim që ua që tash ti dohesh. Me regu. E qëto po të veson e ty, që shumë mundshme njerëzit ma mirë jetojnë me dhimt e jetojnë që ashtu me i nati e qojnë 50 Janë ma të suksesshëm, menoj. Jo, jo, një relationship, që që ki posti, e din se janë të vujt, edhe pitutës për me vujt ma shumë nuk, nuk dohen. Që kjo më më që ditë. Kur ti... Unë një vjetë e gjysë, po ti që... para se më vendos më ndo me të, i shkon... A ke po një vjetë e gjysë ku ki vujt, një që në heki dosh më këthyt aj, oh. veç me hek vujtën, se vujtja është shumë e rëndë. Tani, ti priton me hi një raportit të ri, po, se prej fillimit, prej po. as, tani nuk je mirë, që unë për shembull edhe jam shumë kundër që ti kur ndash, kur dështon një martesë ose një lidhje ose një çka do të qoftë, që shfrytëzoj një person tjetër për me harru dikën. Ajo është vdekja. Unë e menoj që është Ajo sikur thera mbi therë. Fiks. Gjëlpona mbi gjëlpona. Kur s'u del Ma mirë dyqysh me gjetë veten. Është, jo, me e rigjet veten, me e po. rikuperu zemrën tone, qetësinë tone, trunin tënë, thjesht me mbyll qatë kapitull për me vazhdu një kapitull të ri. Prej kapitull në kapitull në veç thonë që është funi. Funi, po të merë. është funi do me thonë, të merë. E, a ke po dikur se s'don me lonë për shembull alkoholin, edhe ai qatë fazë kalon, me dhimt, që ose ti betohesh, Imagjino sa unë e pa ta pi, s'ta merr ke menja. E që që nolë alkoholin? Veç vendosa, edhe cigaren e kam qëtë sen. Edhe ke ndryshu atër sjelljen. I one, momentin që vendose një sen. S'ka. Atër je fort në karakter. Nuk ka. Thash, sot, veç pak, alkoholi s'është të mbli mu. Unë jam të e bli alkoholin. Qashtu? Do me thonë, unë me dy dur të mija... trunit alkoholin. Unë me... Trunit s'ka ti shko alkoholin. Fiks, unë me dy dur të mija, nuk pe shkatroj veç trunin edhe psiqiken tem, po dhe trupin tem. Fizikisht. E thash, unë jam të e bli këto, s'ka ma. Edhe cigare, me shkom thonë, o, që... A ki vujt ti që kur ki lënë alkoholin në cigare? Mu do që era po vjen nëpër shpi. A din? Që kjo është në, në varë kur tje. Era mu do që po vjen, po heq. Jo, s'ka me pi. Edhe nuk i lejsha, as njerëzit, nuk i thësha njerëzit ti mos dil me pi. Po, ma në shpi nuk e pisha. A përshe? Do më thonë, te kjek alkoholin e kejt. Vujtjen, jo, e pi tash. Shpi, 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 e kjek, po tham, jo. Hec, ko, krejt, qaj pa ta ble, komplet. I ke gjujt, qa, ashtu, po që aty edhe të nisë me sjellje.